Përshëndetje miqtë e mi u takuan sërish në Express Rose për të shpalosur më të rejat nga showbizi vendor. E sot, po e fillojmë me ambasadorën e Kosovës në SBA, Vlora Shtokun, e cila vjen në Express Rose për të folur për jetën e saj në Washington dhe angazhimet jashtë politikës. Se a ka diçka të re në jetën sentimentale, e mësojmë së bashku. Njëhet si një ndër femrat më të suksesshme në Kosovë. Për Vlora Shtokun, ambasadorën e Kosovës në SBA, ka edhe diçka tjetër që e bën të veçantë. Vlora njëhet edhe si njëra nga politikanët më mestel në vendin tonë. Në çdo paraqitje të saj, ajo është e kuruar deri në detaje dhe kaq e kujdesshme, duke të ketë qenë gjithmonë. Unë jam angazhuar shumë e re, kam qenë shumë e re, kur kam fillu të mirem me jetë publike, me politikë. Po si fëmi, për shembull, si e vogël, kam improvizu veshje, jam mundu me qepë vetë, me adaptu veshjet e vjetra, me ndonjë element të ri, që kam qenë kreative. Pastaj unë jam rikë me motra, jam mundu me marë, jam su me marë pak nga motrat, edhe për para na kemi nda dhe me shoqer. Ka pas shumë pak veshje atërë se sa që ka tani. Po nuk kam qenë e obsesionuar. Stili i jetës që bën në Washington nuk dallon shumë nga ajo që bën të në Kosovë. Madje, duke mos qenë një person i njohur në SBA, ja ka bërë disa gjëra më të lehta atje. Sikur se edhe këtu, jeta dhe stili i jetës diktohet nga puna. Unë kam një post që më bëhen shumë të ngarkuar tërë ditën, do njerë edhe deri në orët e vonat mbrëmjes, jam me angazhime, kështu që nuk ka qenë adaptim i vështirë, sepse pak a shumë të njëjtin stil të jetës e kam pasur edhe këtu. Mirë po për parësia e të qenurit në Washington është që të ofron një anonimitet të cilin nuk e kam pas këtu. Atje për shembull mund të dalë edhe me flokë të jo të rregulluara të blej ushqim apo të furnizohem për shtëpi pa pas frikën që dikush po fotografon. Të jetuarit në një vend si që është Washington. Megjithatë, angazhimet politike që ka si ambasadore, Vlorës i jep shumë mundësi argëtimi, madje dhe shijimin e jetës së natës. Po, ndonjëherë po, jo gjatë javës, sepse gjatë ditët javës zakonisht jam e zonë me pritje, me darka zyrtare. Mirë po, ndonjëherë gjatë javës, po ka dhe vendet bukra. Dënë të drejtën, edhe ditën e shtunë zakonisht e kam të ngarkuar, sepse ka aktivitetet të ndoa edhe gjatë ditës së shtunë, ndërko që dita e djelër zakonisht ditë pushime, të jetuarit në një kryeqytet të madh, si që është Washingtoni, të jep shumë opsione. Jeta kulturore është shumë e pasur, jeta artistike është shumë e pasur, që ke shumë mundësi, vizitosh muze, galeri, ka shumë koncerte, që për shumë tash në Korek ka marrë Barcelona, me lujtë bashkë me Manchesterin, që ka të ofronë disa mundësi të cilat një qytet i vogël që parë është Prishtina, nuk është në gjendje me i ofronë. Por, qka po i mungon nëse shumë ti nga Kosova gjatë qëndrimit atje, dhe qka do të sill ti nga Amerika kur të kthehet në Kosovë? Po ajo qëfar më fascinon në Amerikë është etika e punës. Ka një etikë edhe një përgjithësi të madhe ndaj punës, ndaj njëri tjetrit, gjë që nuk është ende në Kosovë në nivelin e dëshirueshëm. Dhe po ashtu që farë më pëlqenë shumë është filantropia e madhe. Njerëzit janë shumë filantropi, janë shumë bëmirës. Ka fondacionet të shumë të cilat të ndimojnë
shoqërive, fundacione private kujtas. Njerëz të pasur që mundohen të ndihmojnë dhe të avancojnë kauza të ndryshme. Gjë që nuk është shumë e theksuar në Kosovë. Dhe ne businessmenët më shumë ju ndihmojnë partive politike se sa ndonjë kauze që do ta meritonte për shemb. Ndërkohë që sigurisht ajo çfarë na karakterizon neve si Kosovë dhe si shqiptarë në përgjithësi është mikpritja e jashtëzakonshme që bëjmë për mysafirin dhe për të tjerët. Gjë që nuk është shumë e teksuar, jo vetëm në Amerikë, po përgjithsisht edhe në Evropën përëndimore, njerëzit nuk trasin shumë dhe në shtëpi, si që i tonë një menjerë me shumë dëshirë në shumë. E gjërësa po vazhdojnë sukses shumë rrugën si politikane, në jetën sentimentale si duket nuk ka akoma zë të re. Vlora vazhdojnë të jetë ende beqare. Sigurisht që do ta merr një vesh, ku t'vjen koha, me naj status në Facebook. O, shumë, nuse nuk e besojnë këtë kuptimin klasik, kështu. Po, kur ke diçka që ja vlen me nda, une do ta ndoj. Ndryshe, qitoku ka studiuar për gazetari dhe para se ta angazhuje në politik gjatë luftës në Kosovë, ka punuar si gazetare dhe përkthyese për disa media perëndimore. Gjens Prelvukaj ka vendosur që deri në një kohë të pacaktuar të ndërpres intervistat dhe paraqitje televizive. E si erdhi deri te ky vendim dhe shumë çka tjetër rreth Gjensit, e mësojmë në storinë e radhës. E kemi parë pjesë të emisioneve shumë debateve i gatshëm për të diskutuar çdo lloj teme. Por tani tutje si duke do ta shohim më rrallë Gjens Prelvukaj, i cili për Ekspres Roz paralajmëroi se ka marrë vendim që për një kohë të pacaktuar t'ju thot stop intervistave e paraqitjeve televizive. Kam vendosur pjesërisht milion. Në Kosovë konsideroj që kam dalë shumë. Jo që s'pëdu, po diçka më duket që konsumova shumë edhe s'kam qka me thonë, nuk ka diçka të re. Edhe... Mirë po për Shqipënie, për Maqedoninë, atër vazhdoj me dalë, për shkak se nuk kom pas dhe një prezencë të akje si kurse në Kosovë. Dhe zda ta shohim. Mirë e duhtu në masë 90%, po. Mirë për e më të shqirtu dhe me bloku komplet. Për niko. Jo shumë gjatë, po për niko që e konsideroj të nevojshme. Pas publikimit të projektit të ti të fundit të tituluar 365 pa ty. Media të shkruara aluduan se kjo këngë ishte dedikim për ish-gruan e tij Arta Arifin. Më me betlidhë dikush me rast, po e supozojmë para një vitin që ose ka ndodhë, ose para dy vjetëve maksimum. Mirë, më u lidhë me një rast që ka ndodhë para 10 viteve, mu ka dukë një absurd. Dhe për këtë arsye, zakonisht nuk reagojnë në për shkrime, pse se konsideroj vetën që si person publik, se cili ka drejt me shujt, ku do që më shef dhe për çka do që ka informacion. Po mu duk si konkluzion. Do më thënë, thjesht e kemi pas raportin e hapën gjithmonë dhe pse mos me marrën telefon me më pytën, që ose ka të fillimisht më ushtru pytën, që ose ka të bëjmë me jetën privatë. Dhe një konkluzion që konsidero, do më thënë, diçka e pakapshme dhe jo logike. E që prej kur Gjensi ka dhënë fund martesës e tij nga e cila ka djalin Gjinin, kanë kaluar 10 vite. E pa dyshim që gjatë kësaj kohë në jetën e tij kanë hyrë femra të tjera, por që asnjëherë nuk janë zbuluar për publikun. Po është shumë e vërtetë, domethënë, 10 vitet e fundit nuk është se s'ka pas diçka, po e ka marrë mirë edhe e ka marrë fshehtë të synit të mediave. Mirë, po duhet të kemi qartë që në asë një rast nuk bëhet fjallë për ndo një lidhje që vazhdojnë. Statusi jam, do thënë, është single. Dhe që është mos lovem për dyshime që jem të majtë diçka më shetë tala. Dhe kjo është e vërtet. Mirë pas asë me nejtë shumë mërë të këmërë në kalonin. Mirë po dhe pse vazhdojnë të jetë single? Gjensi zbulon se po kalon ditët më të mira në jetën e ti private, por edhe në aspektin profesional. Është e vërtet, do thënë, privatisht është që
suksesi profesional ta bjen edhe një falloj gjendet mirë në atë kuptimin emotiv. Privatisht nuk ka diçka që jam do një problem, ose ka diçka që s'funksionon, jam qetë. Do të thënë, kam një qetësi. Është edhe gjë e bukur, për shkak se në momentin që keni pengesë në atë aspektin jetës private, atëherë unë mendoj që ndikon edhe profesionalisht, është punë kreative. Kështu që kur të lidhen këto dy, atë prodhojnë rezultate shumë të mira. Edhe kjo është më saj ditën, sepse në vitin e kaluar kemi pas jashtëzakonisht sukses në atë aspektin profesional. Edhe këta ka mundësën edhe qëtësia që vjen për jetës private. Duhet t'jesh shumë i qëtë për me përëllu diçka mirë, se për ndryshë. E një pjatë mbëlsira shkushruaj titull i këngës së Tijat Mërmali. Në një darkë me Morena Tarakun u komentua mjaft shumë. Se kush ja bërë atë befasi, në zbulon vetë artisti. Është asë evidentë, se unë jam për aty njerëzë që ma dihet që me nëzis presin nga zëtati kënë me kapë. Pse shumicës për ju është ja mërmendja, do thonë, mirë për nuk për në dharë kur në një dokument. Jo, kemi qenë në Shqipni në emision, edhe kemi qenë Talban Dudushi në emision e ti, edhe masi që kemi kryu emisionin, hajde përshkojmë darë, dikun, edhe kemi shku në një lokal në Tiranë, ku saherë të shkoj, apo saherë të shkoj në dikush që nifët, ata mundohen me pritë mas mirit, edhe i bojnë befasin atyme. Edhe është hera e dytë që kërë kom shku atje, më ka ndodhë një gjërë atyme. E qësë një kangë shkoj po e supozojë mas një jave, po një mujve, edhe shëtë që shrujtë amë një kangë. Së të mundë të nderojnë në masën matë madhe që mundë dikush me të nderu aty. Edhe ne kemi qenë, do e të përfundu darkën, edhe kërë kërë punë e dezetit, kërë prej stafit të restoranit. Kjo është të vëtitë. Ndryshe, Miloti sapo ka publikuar projektin e tij të parë jashtë grupit Ethnon. Në anën tjetër, Genci po punon rreth një albumi solo dhe duket se tashmë ndarja e tyre është e paevitueshme. Unë mendoj që koha grupeve ka ikë. Kjo është edhe që e qartë për publikun, është diçka që nëse vazhdojmë me majt me fanatizëm grupin, atë na veç kalojmë edhe arkivon. Do të thonë, një artist metë në skenë për deri sa i përshtatët të ndryshimeve. Tash në qo se shkojmë me kokëvërtësi e majmë grupën, na për dy vjetë dhe shmarim funksit dhe si grupë. Pse se nuk dojnë njërës të formacionet time, dhe nuk dojnë nësë jashtë asë mena, nuk ka grupet që kryo nësë mena, do të thonë, që s'ke industrisë muzikore shqiptare, po asë jashtë ma. Shtu që në qëse na vazhdojmë me majtë, se na mujna me majtë të diqka, na vesh i jepim fond karierës. Në që kemë vendosë me kapak-kapak më shkëput, me u kryu si dy artiste, që tash na mujna me bo bashkë muzikë në stop, mujna me kryu një farë oferte shumë mirë, për nuk kom e figuru ma si grupë, po si dy artiste që kanë dy repertoare në veçantë. Na mesim shokë, vazhdimisht, në atë kuptimin që na jemi kryu dhe si familje, se kemi gjithë tjetët që punojmë bashkë, edhe kemi shësni bashkë. Edhe kjo nuk e paralajmëron në jacarim mes neve, po është një farë lloj punët që duhet obligativisht të bëtë. Nuk ka qenë vendim i letë, po së mund është kundër trendit. Në momentet që ti kthehesh kundër trendit dhe kundër ndryshimeve që të bëhen në industrinë e muzikës, aty mënoj që të përfundon karriera. Gjatë sezonit veror, Genc Prej Vukaj si duke do të na befasoj me disa bashkëpunime, për të vazhduar në shtator me shumë projekte solo. Të dashur shikues, u kthyem këtu në studio për të vazhduar me intervistën tonë të gjatë, sot me të ftuarin është këngëtari më i dashur për të gjithë ne, po të quaj se jemi ritmu me këngë tua. Mirë se erdhe Agja Sabre. Po drejtona Agja Sabre dhe pse po dukesh më në formë se do këngëtar të ri që ndal. Po dashnia që e kem për ty s'po na lejon me të thirr në emër. Agja Sabre jam këngëtar të ri. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë se ke ardhur. Mirë se u zë, faleminderit për ftesë. Faleminderit. Mirë. Me shëndet? Po, faleminderit Zotit, mirë, mirë. Sot në taksi kur erdha takova një njeri, një njeri ishte që i kishtë ndodhë diçka edhe u emocionova shumë me mëngjes, tuar tash, para 15 minutave. Edhe basë ndejt thash, o Zot faleminderit që me shëndet jam mirë. Shëndetin bitë gjitha e pasaj këto tjerat. Do, Zotin me dhvi. Së fund me ke qenë disa koncerte në Amerikë, nëse nuk ka bëja, po nga të regon pak qysh kalove, qysh ishën bashkat dëtartë atje? Po,
me fol drejt Kaltrina, po drejt, se tash ne gjithë kemi dëshirë me u lidhune, unë e kështu e vona. Në, unë që 5 vite jam këngëtar i një, si me thonë, kompanije të organizimeve të koncerte, dy djemve nga Kraja, që i përshëndes fillimi, zotri Agim Muja dhe zotri Beni Hoxha, që quhet Elite Events, që organizojnë për mua koncerte. Unë kam qenë në 15, kam qenë gjitha ndej, dhe më thonë, në Chicago, në Detroit, New York, Miami Beach, në Tampa të Floridas, në krejt, se thashtë të mbinë, edhe 15 koncerte. Kur në jetë më mirë, kur në fjalët që mi kanë thënë, të rinjët, atje që kanë ardhur, të më shuar më pak, dhënde kam, është më varur ku po këndoj. Unë nuk e di, sot me vdekë këtë moment, unë jam i plotësuar një jetë. Sinqerisht për e thamë, fjallët më të mira një jetë që ka dëshirë me ndëzhu një njeri, më janë drejtuar mu. Prej 15 gjesh duke filluar, e dejnë të 10. Edhe një turne, aq mirë e organizuar, aq mirë janë ata shqiptarë në Amerikë, aq shumë punojnë ata shqiptarë tonë në Amerikë. Ata nuk kanë njerëz që punon vetëm një punë, 2-3, dhe ekonomikisht janë më së mirë në jetë që ekziston. Po që janë gjithmonë të ndarë nga tafrën e tyre në kuptimin kohorë. Zgjohen në gjestë në 5, ju e dini, vinë në orën 7 në bromje, gjumë, punë, edhe presin gjithmonë thonë që të vim në Kosovë dhe të hapim biznese, po që në një herë... Ose pensionin e presin shumë... Shumë për i tyre më kanë thënë, kemi qenë, nuk kemi hasur në mirë kuptim, akoma. Kanë thënë, jo bënë kështu, jo ku jam unë, edhe... Kjo është ajo, kur ma mirë. Ju pe gjente tonë këtë forcë me konkuru baraz me trend, me këngëtarë të ri, tonë këto koncerte, turne, asë po lodhësh në herë, asë ka ndonë në herë me tonë, bëllë një mose. Po, si me thonë, unë nuk ju në konkurencë, atë e në tri, edhe naturisht i ri o i ri, edhe zonën e ka matë mirë, edhe pomin, edhe zdo gja, edhe freskinë. Po, pasioni për kongën edhe, edhe kjo shpirti jenë që kjo që jashtë që mundona me shqiptu zdo fjallë dë vogël që me depërtu dhejtë e Kaltrina, pas taj Kaltrina me mësu kongën temë, tekstin me ndëgju mirë, edhe me më mësu, edhe publiku është jo që po mështynë krejtë që ma manë këtë shpirt gjallë. Publiku për mu është motiv, është jetë, është dashni, është nip në bese jemi, është djallë, vajze imi, është bashorte. është keq ka një ma e mirë një jetë, për çdo ne që miremi, si për ty, që jenë këte emision që edhe heqë mirë. Falim dirë. S'kem jetë pa publik. Sigurisht, ata me dashnin që na dhojnë, ashtu një gjithë arre ma shumë të punojmë dhe të më slo dhe me kur, po unë po flasë me qenë si jenë moshë dhe po, ka ka një një kohë gjatë që e bënë këtë profesion na trijena dhe ka njerë. Në mosh po krejtë është ajo. Edhe unë jam njeri, edhe me vite, edhe më dhemi, jo këtu, po... Prape dënë. E du gjithmonë se unë edhe këtu kom këndu një dy herë, si quët kjo, në zonë pub, ku bëhatë mas miri për i minë. E jo të kishë i qenë me i po një mi e sa, prej 16 vjetë e tutje, atër, si mos me qenë i lunë të runë, se unë se kam vendin aty. Se kom kuptimin se unë këndoj t'i shka tjetër, aty janë për R&B, për rap, për kështu. Edhe se mi këndojnë këtu në Prishtinë, rinia, prej 15 vjetë, këngë cilëndush o para 50 viteve, o sot, germë. Unë filloj, që kjo është ajo, falë. S'ka lidhje. Sot kina mi sharu shumë sene që jam për full kuve të fundit për ty, po fillojnë me Kaltrina Selimin, me një duet që do të vini zbashku, është e vërtit, apo na full pak rëtë ti projekti? Unë kam një menagjere, ka emrin Avni Selimi, që e përshëndes shumë, dhe Avniu ka fanë që unë duhet të bëj një duet.
Edhe Nera, bashkëshort jam, ka thonë, o shkoha me bo një duet, rallë kom bo duet. Kam bo me Adelinën, te me Adelina Ismailin, ka feminia, ja zemën. Kom bo duet me Ledina Qelon, me një artistet madhe. Kom bo me Kastrio Tushin, tenorin, maestron e skenës më barë shqiptares. Kom bo duet me zemrën tem, Ermalin. Po, s'kom qef shumë me bo duetje. Oshtë i mirë dueti kur është i punu mirë edhe kur dy këngëtarë, femër e mashkull, mirë në veshë, ta bojmë një këngë të mirë. Dikush e bani duet për që është Kaltrina e bukur edhe hajde ta bojmë një duet. Dhe me thonë, Haloa nuk keni fillu me punu në atërinë? Jo, une nuk e di, Kaltrina ka këndu, une së kom këndu, ende jem në punë e sipër, se unë i kam 4 këngë, 3 që i kam këndu, duhet njerë ato me i lansu, se i kam këndu. U përfale për një duet me dhurat a dorën, ndërku akoma... E me dhuratën po, kena me ba duetin, ose fshatarja ime, ose merë mashion e Prishtinës, shumë shpejt, një remake me ba, dhuratën e kam zemër dhe Kaltrinën, dhe krejt gjitha këngëtarët dhe këngëtarët e rionë, i kam shumë për zemër, se gjithmonë më përkrajnë, edhe gjithmonë më thonë fjallët matë më dhaja, matë mira, edhe s'ka jetë pa ta. E dhurata është rritë me mu. Ajo ka jetuar ju edhe në Gjermani, atje ka... Qërë si fmi ka qenë fonë se jutja? Si fmi, fonë se edhe mami edhe babi është dashtë, nëse kam këndun, nuk e di ku 700 km në Gjermani, nga qytetis hoj, është dashtë ata me marë veturën e munis me pagjën Sabri. Edhe kam fotografi kër i ka pas 3 vite, pas taj 5, 9, 11, me rrath. Sa mire, sot të realizonu Andrën me një bashkëpunim me Agjen Sabri. Po, është edhe knasi edhe në dheri imi. Kjo është gjithmonë, s'ka ma mirë se me dasht edhe me të dasht. Nuk është njëtë veç dujëm t'i mu, se unë s'kam kohë për ty. E shumë për ndodhë kohëve të fundit, kështu edhe të njerëzit e politikës edhe të njerëzit kështu, si kur s'ka mu në kohë mu marrë me ty, po ti bënd ti për mu diçka... E këshyrim, pa një. Se, masa ndër e këshyrim. A gjitha Sabria, po nësë sharon edhe blokimin e këngëve në YouTube nga Emra Kome. Qa ka ndodhë realisht? Pa. Pa e re halo se kom pa prej asoj ditë kur... Pa e re shpulla se lëva të emrën. Se. Ka qenë një kohë, në muajin korrik, shkosha me këndu në Vlora, ku kom pas mbrami me Migjenin, edhe mu lodh jeta, diçka, çdo natë edhe... Më thirë në telefon, tha, babush, me i ba fotot se du me i qitë 5 këngë të reja që i kisha në album. I thash, Emrush, tha, e kom thirë atë fotografin edhe i thash, Emrush, gjeni fotografi vjetër qitë që ka dush, edhe prej sotit po e lomë, s'po punojnë bashkë. Më duk Kaltrinë si kur jëmë klishetizu. Unë e zdisha po knojon, aja, aja, u bom njejtë. Kur jenë një produksion shumë dhe ajtu dheshën kuptimin i cakton kongët, ajtë ma silë të një kongët, thoshtë e ndëgjëje mirë, apo të pëlqenë, babush duhet drejt me folë, edhe mere. Unë zdi, a i humba kriterit, a shkanto, i thesha mirë është. Do isha vdesh me pas kongët, se i thilë jam, du me punu, me punu. Po masën e pashtë i diçka, fillova me lëshu atë linjen e ati stilit që i kom këndu edhe që i këndoj unë, dhe i thash, du me këndu, edhe jo tha, ka qenë shumë korrekt me mu, nuk vanë me qenë, me thonën. Po masën e kur fillova dikush, e manë vete, thotë, hajtë se të kalëzojnë e ty, ja hajtë se të vjenë prej Zotit. A ju i dhënë edhe fillojnë në thanë portal diçka që kishtë e thonë që u prejka për një diçka që kishtë e thonë skalon këngëtar për 20 vjetë, 50 vjetë s'kejnë pa rajtë. E u prejka. Thashu, që kam i rajtë këngëtar? Ti kishtë rajtë organizatorët e këto hajde me pas thonë. Po këngëtar, nese. Edhe kalove në imagjinë të Erkan Shaboni në Onima. Edhe
Po s'do me thonën që s'ka me punu prap me emrushi. E po në shuita, nuk dhash përgjezje, unë dhash përgjezje. Kështo, thuët saj letrët barë që e ki në dorë, me javu një pikë dzezë. Pesh pak majën e lotësit, sa është majë barë? Qka do që, aje ka thonë i pari, që unë jam i thilë, qka do që thamone, i bjesë si po arsujetorë, në kështu, po ja lomë, po që po të përgjezë në aty. Edhe i kom për raportet shumë të mira, edhe nuk ka ditë që së më thretë në telefon, në vetë, babush, a je mirë, urime për këthe, urime për këthe. Kështu është ajo. Gjithashtu për falë se keni anulluar dhe një projekt televizor, ku ti kishe me qenë si prezantus. Po, një njeri që... Na kelon shumë pikpytje këto dytë, që kena puna. Shumë mirë. Zotri Fatmir Muja, s'jam po me to përja ditë kur jemi nda me punë, e përshëndes nga zemra shumë. Mi ka ba sa tekste edhe kongë që nuk e di, ato të gjdo ditë veç edhe ma. Goditje në zemrë edhe ma. Nimi të lashe edhe ma. Zjarë në shi edhe ma, që dëgjon edhe ma shumë edhe ma edhe ma. E bërë një projekt që televiziv, që unë t'jem prezentusi i ati, t'jetë larushi si kur Shuki që pa i banë emisionet e veta, po që unë e zdi si Shuki, se Shuki e ka atë shmekin e vetë, atë sharmin e ti edhe atë diturin lozonjare, një urbanizm edhe e këthen ka donë edhe është shuk. E mendonim që me pas strukturat njerëzim musafirve. Po që, unë jam i tjilë nëse s'ma jep skenarin, unë nuk di të flasë. Unë jam aktor me profesion, pa aktrimin e kom lanë që 20 vjetë, u me u këthy edhe njëherë me bani comeback në skenë teatr, e që i mëfton mu, Zotri Agim Sopi, regjizori i madhë, e drejtori i teatrit kombëtar, gjithmonë, hajde me lujtë. I thomë se di zanatin, Ronaldo me lanë futbolin ose Messi, dy muaj. Edhe i thash Fatmir e du skenarin për para, ra puna që nuk e kisha skenarin, edhe e lash atë punë dhe thanë, në rajti sabri Fizullahu. Dikush me ndonë të që ecë të punojmë me marë pare. S'moj marune me marë pare pa ditë. Në më thonë, njerëzit, shka kërkon ky, shka po lypë ky modhesi, me se u kësi ta konë, s'po dinë. Hajde veç ecë të marrim diqka, s'du. Unë du të kemë scenografin, du të kemë kostenografin, skenarin për para me ma vonë. Me thonë, që e si emision si e ka mendu, Fatmir Muja, halal i qofë, ka qenë diçka tjetë. Nuk e bona, mas e i. U gjungë gure, dru edhe një natë në Amerikë, tu i këndu tekstet e tina, që pra po këthena që i këndojshin krejtë sala. Edhe qa që emocionova, shumë. Atë këndohë, ty me të pritë mas koncertit, turpo që po e themë. 700 vetë me më pritë mu fotografu. Kisha kënu 3 ore gjysë djerë sa ujë, edhe onë e veç me busqeshje. Se onë derë për mua, se ma kanë diru punën temë, edhe resh një nga një, edhe gjithve të ujë thonë fjallë, qysh ma një në zemrë? Sigurisht që ardhja e 3 fëmijëve një tërmalit ka qenë pjesë e gëzime gjatë jetës tonde. Shkojmë me disa video së bashku të shikojmë se... Ho, Ermali, kush është? Që i maj mirë në botu në dhe era të duam shumë. Pa, buna e gjyqë, kuk era e gjyqë që të duam? Gjë është të dënë arti shumë. Kjo arti është, djenë veturëm, tha gjyqë, pse ti po vjenë të na, kur s'është nana, s'është në era në Amerikë, i thash me të pa ty. Tha, jo. Pse? Tha, po vjenë me hongër drekë, se nana ka thonë s'ka qka hanë, gjyshi e i ka thonë mamit thire sabrin me ongër drekë edhe darkë edhe me nejë. Po është edu shumë, nuk e di pëse e ka një botë krejtë, krejtë i du, krejtë, edhe Lisin, edhe Enën në Amerikë, edhe Rinorin, edhe Lorikën, edhe... A kështë pas qëpë ata me ndikë rrugën të ndetë, Ermalit, i ditë më botë, këngëtarë?
Po, ermali s'kam pas qef, po, unë s'ja këm dalu. Edhe, nuk i ka ra keq. Shumë prej, prej nipa e mbesrave nuk kanë talent. Buna ka shumë talent me këndu, edhe Stina. E bunis, ato kanë shumë talent. Arti, jo. E kështë pas qef Arti me pas një talent e me bo një duet, ma si veq e ki pik dop, edhe këto e Dina krejt. Po, shumë, po, e, dhe sa t'ba, ta jo, unë papa. Jo, jo, si dhjet. Atë këthejmë ko ma parë kur ishe deputet. Po, po mërë pëse jo. Që më po që i repishmon. Repeticio studiorum matere est. A thua qështu, për sëritja është studim, qështu diçka. E kom për sërit dhe po e them. Nderin matë manë më ka bo Partia Demokratike Kosovës, kur më ka propozuar për deputet Partisë Demokratike të parlamentit të parë që u pranua ndërkombëtarisht dhe në historinë e popullit shqiptar. Që e kam një fotografi që menzima kanë bo, po është realitet që ka dalur, që atje është, që kam qenë deputet i Partisë Demokratike, burje, i parlamentit të parë, i lirisë, lirisë parë kur në ka ardhur. Kam shumë kujtime, kam, si me thonë, po jam shumë i lumtur që si jam në politikë. Cila ishte arsyeja pse ti u le? 1 milion arsye, po shihen, po dihen. Unë s'kam marrë me kritiku këtu, nuk më pëlqen. Rrugën e një... Nuk më pëlqen politika këtu, nuk më pëlqen. Më pëlqen liria, se ata e kanë sjell, se tash. Edhe ata e kanë votën e sovranit, tash unë qka të plas, për bëj, po këthejem. I kanë votu njerëzit edhe halal. Unë gjdo ken e respektoj që zgjidhet me votë. Por që, s'jam i lumtur. Nuk, nuk jam. Po shetis çdo javë në për botë dhe po e shoh si funksionon bota. Edhe kjo është botë. Edhe Prishtina ose New York, veç është miniaturë edhe ka ardhë pavarësia që 8 vitit e na edhe kjo e kështë. Mirë po, janë 1 milion gjana. Këtu stuhet falemderit. Këtu stuhet më falë. Këtu stuhet të ta ma votën unë të shkelin fytë. Po jo nuk është ashtu. Rrugën e njëjtë për ndjekë dhe lobby nga muzika në politikë, a mendon që po vepron mirë, masive që ke pas një përvojt e para prakisht? Une, ja përshafoj ambicjet e ti, bravo. Po, aj doli si këngëtari shkëlqyshëm fillim edhe donin gjithë, edhe i bukur, edhe i pashëm. Edhe ndërtoj shtëpi me djerës, me mund, bravo. E la, tash, Aje din, mu shumë pëlqen, po, aje halal i qofë, po me ndonë që ashtu, ajde, me u bo kryetar, i ferizoj, sukses e isha Allah bohar, pse jo, s'ka ma mirë njeri jo kur të synon diçka, nuk ka ma mirë se me arrit, është e drejtë e zdo njeri me thonë, unë ka mu bo maj madhe, edhe nëse me të vërtejt e ka, edhe ka prije dhe edhe punon bohar. Unë i kisha thonë jo, aje ka zhjedhë, zhgënjet ma vonë, po s'ka lidhi. Mundet më të rejkë si përmë. Mundet. Unë e besoj që shto, nuk e di. Okej, ditë më parë në një emision një kolegi jote të qujti se këngëtar playback, si këngëtar playback, po është fjale për Donin, edhe shprehja abin se si ke qëndru ka gjatë në skenë duke kënduaj playback. Kushtë ashtu? Doni. Doni. Kur ka thonë? Para disa ditën. Këtu në emision të jo? Jo, jo. Te po. Shuki. A te Shuki? A, ja, unë shë atë zemën, Doni. Dhe gjithë, Doni është artist. Edhe Doni, lumë na që e kemë si za, si danë, si krejtë. E këtë që ka thonë është e vërtet. Une, s'kam kongë me, o, oh, hajde, rushi i Kosovës. Une i kam kongë me kompozitor, orkestrus, tekshkus. S'kam instrumentistin, instrumentistimin. E kom një djallë të ri, edhe që është shumë i talentum, edhe që është shumë i mirë, që një vjetë e gjysë punoj me te. Unë i kom gjysën e kongëve vetëm pjesën orkestrale të inqizume, muzika, edhe unë e këndoj. Unë s'këndoj playback, unë këndoj, po muzika është el shumë në playback. Se asë një hernijet e bona që i trup 50 vite në skenë, nuk e kam këndu asë një kongë të kërkujt, vetëm kongë të kompozitorëve, të orkestruzve, kongë që janë të mijatë.
dhe për atë unë e daloj. Unë e mdhem shpirti kur disa koleget mia dhe koleg që këndojnë playback dhe që është e drejtë e tyre që a ka lidhje. Se zdhimi me o përcjellë, kush e përcjellë R&B kongën dikujt, zdhim. Ose reperve, kush e përcjellë kongën, zdhim. Po që masa në fund, një gjysore këndojnë pa muzik, pa përcjellje kongë popullore për me ju hy publikun qef. Mu shpirtin mund me ma marë, po që i të këndoj unë e Dada Sale, o qka dush tjetër, kur njët. Kongë të mija, Doni e ka thonë të vërtetën, po e vërtetë ashi, a ka thonë që e donë njerëzit sa brion që ashtu që shkëndonë. Po. A tha, që unë se kom po, unë zdi, a ka thonë, që nuk banë, se se di, a ka thonë për të mira, për të keqë. Që ato që ka thonë Doni për mu, unë e përshëndes, edhe e kom shumë mikë edhe shumë kolegë edhe ja ha zemën. Për fond, Agja Sabri, a kinde një person që këshë mja dediku të në këtë sukses? Me falenderu. Po, falemderimi institucion. Më fali dhe falemderit gjithë kanë botë, po thuhet. Edhe, po, falemderit ata që më dëgjojnë. 1100 herë, ku dy që janë shqiptarët. I përshëndes Shtetet e Bashkuarat të Amerikës, që dua fort. Falemderit Avniot, Avni Selimit, falemderit Gjevatit, falemderit Elite Events, Agimit dhe Benit, Amerikë. Faleminderit gjithë atyre ku do në Kosovë, në Maqedoni, Preshej, Bujanos, Medvej, Maltëzi, Shqiptarve, në Shqiprinë time, që më ndëgjojnë. Faleminderit kompozitorve, orkestruzve, tekshkruzve, bashkëpunëtorve të mi, që bojnë kongë të mira. Faleminderit shumë fëmijëve të mi, Armendit, Adelinës, Bulzës, Ermalit. Për këtë që akom bëhë keqë për ta, faleminderit që kanë pas arsyesmërinë e tyne edhe që më kanë akceptu edhe më kanë arsyetu mungesën çdo gjë, çdo gjë. Ka herë t'ju bëj rrafsh, po, e unë t'u ngajt mas punës, mas realizimeve të këtij profesioni, që kjo çfarë është, që politika s'ta don 90%, se s'ta kupton. 80% Kosovë nuk ta kuptojnë për politicienve. Dhe në qka e kanë të arik, ma hajde. Realitet. Më dhem, po, qështu është. Faleminderit gruës të emë Nerës. Faleminderit u bon 34 vite martes, që më duron qështu, që ka me botë të ndamë sen, për një të mirë, që mi ka rritë thmit, mi ka eduku thmit, janë shkollu thmit, një pa të mbesat, më ka rujtë mu, më ka rujtë ftyrën edhe punën edhe, më ka dhonë këshila edhe, Krejtë, si shdo gru, që është stoike, që i rrinë mas një burë, i thotë, ej, ka dal njetë se o që ishtu, së unë nuk shokë, qka po bëja dhe qka. Një miherë falemderit asaj, e du shumë, ja këthefsha njetë mas mirë, edhe pak sërë. Dashni i dhuroj, primë në gjesit kur qona ajo e din, që i thomë, zemra jam. Falemderit ty, falemderit zonës që më ka marrë, që më thiri për me ardhëm. I përshëndes krejt ata që e shikojnë emisionin tonë që jo maj shikumi, që e dinë krejt por. Edhe kapse me që e maj shikumi. I përshëndes nga zemra, ku dhe që jënë shqiptartë. Edhe një po të falenderojmë ty shumë, sa që gjithë e kona nderove, na dhe shumë emocione, ishte shumë knaci. Faleminderit. Ju du shumë, falemderit shumë. Faleminderit. Artistët e On Records kanë befasuar fansat e tyre në qytetin e Prizrenit, duke u shërbyer atyre si kamarier e kuzhinier. Se si e pritëm publiku këtë befasi dhe si a do Lënkida Mozik Getinjo në këtë sfid e shojmë së bashku. Janë u shërbim të publiku në çdo kohë në koncerte duke sjellë projekte e këngë, të cilat shëndrohen gjithmonë në hite. Por artistët e On Records kanë gjedhur që publiku t'i ofrohen dhe t'i shërben edhe në një tjetër mënyrë. Kida, Mozik, Getinjo dhe antarët e tjerë të On Records kanë befasuar fansat e tyre të shumë duke ndërruar për një ditë profesionin e tyre. Në një ditë vetë me ata u bën kuzhinjere kamarier,
dhe me shumë dashuri u shërbyen një numri të madh të fansave në qytetin e Prizrenit. Ok, që kemi, po Nina shumë mirë që jam mesin e këtyne njerëzë sot. Edhe sot nuk jam punktar, po jam punëtor si këtë njerëz të normal që shponojnë. Arsye pse kena bosht, që kena dosht më kanë likur të njerëzë që punojnë, që e mojnë një orar punës. Edhe mi u kalzu njerëzit që në jena tjesht, edhe pse dikush në thot VIP, në vina, edhe dina me punu, edhe ja dina vlerën punës. Këtë është edhe Baby G, tu jena kejtë ekipa, kena orë sonë dhe me punu, edhe punim shumë mirë, edhe gjithë shka përshkon mirë, që shpeshin edhe një numër i madhë orë sot. Hej, që kemi? Jonë të knasë njerëz shumë, është interesant me po diçka më duket, është era e parë që dikush po bën sesane. I përshëndesim këtë dhe sa më shumë punë ju urojna këtë njerëzve. Ekita e cila për detyrë kishte përgatitjen e picave, e ka marrë me shumë qetësi detyrën e saj, pasi edhe më parë është treguar e zonja në përgatitjen e tyre. Sonë të one, sot me të gjenë të angra më bu pizza, edhe me provu pizza së në Sa që i ka fështirë me përgatit një pizza? Nuk është e fështirë se one edhe di kështë paka shumë që shme bu, edhe pizza nuk është e fështirë, nështë avesh me qitë brumë, nështë që është me pika me e fështira, ato tjera të si jo. Ok, a pun të regon e ku ka qenë kjo ideje për në organizimu kajtë? Ideja ka qenë e menajmentet, po këna pas që kemë provu diçka ma ndryshe edhe diçka që nështë me provu rolin tam pizza ose të vodi. Se krejt punëtor dhe më thënë që apënojnë edhe na më smetnu në stopo me provu dhe diçka tjetër, me provu dhe një pun tjetër pëse. Kam filluar me qytetin e Prizrenit, ku si pas muzika në nëmbri më të malë të fansave. Po me behasit dhe tila, artistë do të uvëtoj në qytetet të ndryshme të Kosovës për të qenë afer publikët të tyre. E kini gjithë Prizrenin se si pas kejtë statistikëm, me nëjë që kina matë shumë të fansë në Prizren, edhe kini vendosë startin me bëme matë shumë të njëllë, matë shumë të fansë. A kini me vazhduar në për qytete tjera, apo kini me ndalu këto? Kina me vazhdu, po me tjetër strategje. Dhe me thonë, gjdo qytet kina me posë ka një befasisht tjetër. Jo në për kjetë qytetë, përse në me shërdi që e bëha për hamburgera. Se kjo befasisht e mjaft e këndshme e tregon numri i madh i publikut dhe fytyrat e lumtura të tyre që po shërbeshin me ushqim nga këngëtarët e tyre të preferuar. Ku më ardhën në përfitën, se e dushon, jam shumë e lumtur edhe shumë knaqësi më kanë qëto. Është hera parë që i këmë pa, po. Aje e lumtur? Shumë jam e lumtur, si do mësë për muzikën. Unë jam rapo Suzuki, vim nga Prizreni dhe këmë ardhë për muzikën, se më pëqenë që shkruan tekste, këmë ardhë për muzikën. Ngjarjet e tilla nga artistët tanë ndodhin shumë rrallë, por On Records nuk do të ndalen me kaq. Ata premtuan befasit të tilla edhe në qytetet të tjera të Kosovës. Ajo që do të vijë në radhë është një koncert i Kidës, i organizuar në sheshin Zahir Bajaziti me 15 prill. Dy aktorë shumë të pëlqyer të serialit Oso Amir kanë komentuar këtë javë veshjet në rubrikën tonë In and Out, duke sjellë shumë momente qesharake gjatë komentimit. Përshëndetje, këtu jemi në emisionin e Roz, në zbashku me kolegun tim në Shat Krasniqin, Bambi, edhe... Qyshë, po të më rëune? Po, përshëndetje, jena në emisionin e Roz, jemi me shokën tem, Ridvan Murati, Qabi. Jave. Po, përshëqje. Këtu jemi në emisionin In and Out, të shumë i farë fote në kanë zgjedhën. Po, mas pari për emisionin In nere. In, po. Tani i këfirëm të në kanë zgjedhë. Shofët. Se, kalëzit është pëse, out. Po mendoj se gjyrat jonë shumë ekstrem me të bëthon e qelbërta, e verdha, po kjo vjollë ca poshtë nuk përshon e i të përshtatë me diqka. Për ndryshe, Elvana si gjithmonë ka garderobë shumë të bukur, po kësaj radhe për mu është pak out. Po, kalëzit e njerë out. Po, e tërgova. Edhe për mu është out, përshka këse pas ka përzi
Na shta kësoj dogës shumë mirë, po bënej Elvana gjitho vesh mirë, po cëso jere out edhe për mu. Së më pëllqen kombinimi. Out. A o të dhe për mu, ish hajtë ti par kalëzë. Ja, unë nuk... A që në pianisi par? Pashda. Se pas ka vesh tesha sportive, unë edhe vetë jëmë për mëne mirëna me sport, nuk ka bashkë mi më vesh ketë një ngjyrë. A dhe ndësh pak me kombinu shambu, dhe se këpucat, patikat me pas dzeza, edhe në altë kush, po jo krejtë kush, kë pas ka hi të talë. Shtë që për mu është out. Po edhe për mua otë, që është thashe edhe më herët, po menoj që Ermali, vetëm nëse nuk është vesh ekstra, ka pas do një gjerim ose diqka tjetër, për ndryshe, nëse ka dollë me të vërtejt kështu, më falë Ermali, amo është shumë. Edhe një vishnje ka porësi dhe. Edhe plus, po edhe vishnje me ngjyrë gjithashtu vjollëce, po qka është ajo ngjyrë aty. Uj, uj, uj me ngjyrë vjollëce, po, është... Out, apo? Out. A gresa pa lasë. In, edhe one. Ja, s'kem qka flasën. Po, është zoj. Bukur. Zoj është vesh mirë, elegant po dohet. Po? S'ka qka, in. Është in, definitivisht in. Kida, kida në në kam, kida në në kam klientë, në fitness. Edhe... Gja më thonë për kiden. Vish pak se... Edhe nëmë përqenë. Do më thonë edhe baterinë e pruni. Ja, është edhe baterinë kiden. Unë jëmë për out. Po dhe muqë kjo... Në gjyra lartë... Nuk është diqka që... E ka kombinu me... Unë më shumë jëmë për veshën poshtë, me onën e poshtë me këto... Se di edhe si quen me të vërtetë. Këto poshtë nuk e di si quen. Rjeta, po këto për mu janë shumë out. Edhe për mu janë shumë out. Kida dhe më veshë të ma mirë, që të përget se di, nështë ta veshë për fota, së di qka. Musë për më pëllqenë. Edhe kënë gjyra e thojve edhe buzve me këtë si dverdhë, nuk di. Mu personalisht, kësa i radhe kida së për më pëllqenë. Edhe mu. Dhe me thonë out. Kina. Kërë, ja o lëgë që kërë, qërë e mëre, kadrija, anë në shifë, jë thejke, kështë po dëmë bo me këta. Po që farti, vishë fure, e këmë qinë djelë dhe që më stanin. Për mu in, e po kadrija. Për mu e kam këto out, këmishën e ka me si me vijat shilteve. E kadrija... Kadrija e snafë, zëtë një. Ja dhe... Ja out edhe kadrija, përve out. Kadris, edhe jetonit të nëse ma përstjel trendin edhe. Dëve pja bëja atë në. Po që kefë Misha s'mu zëmë pëllqen, po. Misha. In. Për ndryshe... Se e këto këm posë edhe shef, ka jep ko gjatë do pore, po do bëshëm ka mejtë për s'ka o lidhje. Ha? Ure për mu jo në atë dytë, Kadria ka këmë Mishën shumë ma të madhe se që është vetë, që kështu që që ka... O rrusë e ujë. E ka... Krati ka për... Jo, për rrugë, po. Jo, jo që out, dyve pja vjep out. Unë e... Vesh pa. Kjo e Rovena Stefa, out. Kjo asë një në gjyrë nuk e paska kombinu. Një, po. Vesh to me qatë kjerën e pasat. Po, vesh me kjerën, nësë është në pasaj. Po, ndryshë qonë të me dru. Po. Me dru, pa ka shumë, edhe me dhej. Edhe këtu më duke të ka njyrën e një njyrë pëmba, vjollëca pëmba që ashtë. Do me thonë, bust kuqe, syza që e ka, dë bardhë, të kaltërt, kaft, out. Edhe flokë t'i ka një njyrë që si përshtotet me asë një prej veshjes. Po mi e keqë në këtë foto është out. A, këshërëma me shoqin, be, këshërëma me shoqin, lukëmani, këshërë e me hejme. Këshërë e pashtë të kriti një srejtë të me legende kom, a. Po ki 5 vizër me sigallë zvizër, ati të une, këshërë e shumë bove, këshërë e pashtë kriti një srejtë. A, shumë ka pare kjo, a? Shumë ka pare, shumë. Vesh këmishave, 2200 franga i kështon këmishave, pashtë të kriti një srejtë. Po zhute. Qërë e që kjo drita, kjo
Qështë e thome, melankolike be është be. Luki... E tja ki pore ma shumë se kjo. Përshëndetje, Luki. A se këto akum po, shef? Na ketë bashkë. Mi ka biti ishat, po... O ne in. In. Të hamon puna për Luki në ti. Shoqi, përshëndetje ki be Kindena, ha? Hajde me të mira. Hajde. In e ka, Luki. Ernesti. A, Roz. Do me thonë... Ta shtë dhëtë me përmbyllë emisionin. Po, falenderës? Që na keni, që keni që pas kohë me nëngu, këtë jënë konë mendimet tona. Këto mendime jënë konë vetëm për këto foto që i kemë po, nuk do me thonë që ju visheni keqë ose nuk përshtateni, po këto foto që i kemë po. Po jënë do momente që s'jau që lënë, normal, në asë nështë. Do shtalë na e kemë gabim, po me që dhe të e kemë lënë mendimin tonë. Shumë, mirë pofshim, shihemi. Faleminderit. A emisioni ishte i në? Miqë të miku ishën të gjitha që i kemi përgaditur, soj për këtë soj ove, ju falenderoj nga zemra për vëmendjen, deri në javën e ardhshme, mirëmbëjtje.